تعلم على العلماء حتى تعرف الاسلام صحيحا. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة wa kulla dhalalatin fi nari thumma amma ba'd falendrimet dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahu te baraka wa taala salavatet dhe selamet shofshin për të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për familjen e tij për shokët e tij si dhe për të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit

kaptina të këti libri, dhe se fund mi folëm për kamaten, më pas autori Rahimahullah flet për një kaptin tjetër që titullohet, Babul Khijar, pra kapituli i Khijarit, El Khijar. Dhe kuptohet Sheikh Salih Al-Fawzan, hafidhahullah, fillimisht flet për definicionin e kësaj fjale dhe thot el khijaru fil beja u e talebu khejril emrajn pra khijari në shqiblerje ka për qëllim kërkimin e khejrit pra tek dy qështje kërkimin e asaj më të mirës tek dy qështje Dhe fjala khiar në aspektin gjuhësor, pra ka të bëj edhe me përzgjedhjen. Edhe këtu e ka edhe originën kë definicion terminologjik. Pra talabul khira, si kurse është edhe salatul istikhara, namazi i istikharas. më thonë bëhet si shkak për kërkimin e një zgjidhje për vendoshmëri, pra dhe kërkimin e asaj që është më e mirë nga Allahu te baraka ve taala disa prej fuqahave për definicion për khiyarin kan than talabu khairil amrayn min imdha'il 'aqdi aw fashihi pra është kërkimi i më të mirës në dy çështje cilat janë ato dy çështje pra a të me kontratën e shitblerjes آبوت أندريتش أشت فوت شيخ صالح الفوزان وذلك لأجل الإنصاف بين الناس لأن المشتري قد يغامر ويشتري ولا يتأمل ثم يجد شيئا لا يتوقعه فالشارع جعل له الخيار بين أن يمضي البيع وبين أن ينقض البيع wa turaddu ad-darahim ilayhi daf'an lid-dararri anhu. Pra kjo është nga drejtësia e Allahut te bareke wa taala për njerëzit për shkak se blerësi në momentin që mblen mund që të mos e mendoj mirë situatën në të cilën futet dhe blen diçka, blen një produkt, më pas se realizon se situata është ndryshe dhe do t'i përmendim arsyet dhe llojet e xhiarit e se situata është ndryshe andaj dhe Allahu te bareke ve taala në këtë rast këtij personi ja ka dhën mundësit midis vazhdueshmëri sa asaj kontratet dherjes, pra ta marë produktin, ashtu si se ka ndodhur, apo ta kthej atë dhe ti kthehen këti në vend të produktit dvet të holat që i ka dhenë. E gjitha kjo pra për ta evituar dëmin mes njerëzve. Dhe e khijari, dahet në lojet ndryshme, dahet në disa loje, pes më duket ka përmenturiv nukodeme, rahim e hulla. I pari është, ai për cilin thot, rahim e hulla, el bejjani bil khijar, ma lem jetë tharraka bi ebdanihima. Pra dyshit blersit, shitsi dhe blersi e kanë opcionin e përzgjedhjes, pra mes marrjes apo mes kalimit të saj shit blerjeja apo anulimit saj. El bejani bil khijar dhe për argument përmend Shekh Sali Helfa Uzan hadithin e të dërguarit të Allahu sallallahu aleyhi wa sallam ku ka thënë إذا تبايع الرجلان فكل, فكل واحد منهما بالخيار ما لم يتفرقا وكانا جميعا فان صحيح كثن عليه السلام نسى دنيرز فتبايعا كان كامبونيا كونترات مستورة سيسيلت بريتورة يتاكون خياري را أنوليميك إكساي كونتراتة دريكور ما لم يتفرقا përderi sa nuk janë ndarë, pra nuk ka ndodhur ndarje me styre, përderi sa nuk ka përfundu me gjlisi i tyre, kua kena gjemihan, pra përderi sa janë bashkë. Andaj dhe djetarët këtë loj të khiarit e kanë titulluar khiarul me gjlis, pra khiari me gjlisit dhe për zgjedhja e kalimit kontratës apo anulimit saj brenda me gjlisit. Dhe kjo ndodh nëse nuk përcaktohet, nëse nuk përcaktohet, nëse nuk shkruaj pra te fatura e një produkti se kthimi lejohet që të bëhet brenda 3 ditëve, brenda 10 ditëve, brenda një muaji, do të thonë me Islam e gjykojmë me këtë, nëse nuk përcaktohet koha e lejimit, të anullimit saj kontrate, momentin që shkëpu të njerëzit me trupat e tyre ndahem pra, e, përfundon edhe koha e khjarit, përfundon edhe koha e anulimit të saj kontrate dhe e këthimit të ati produkti. Andaj thot që Salih khësali helfozen, fe idha dha sadar al beju bil i wal kabuli in aqad, walakin jepka al khjaru ma damu fil mejlis, Pra për deri sa ndodhin kushtet e shitblerjes, ndodh pranimin, ndodh dërzimi, kryhet kjo kontrat e blerjes. Pra nëse i ashet dikujt këtë telefon, një person i ashet tjetrit një telefon, e, pronsia e këti telefoni ka kaluar tek blersi. Mirë po përderisa nuk janë darë, ka drejt që ta kthej atë produkt. Li ennehu qad la jetë emmel, thot që i khsali helfozan, përshkak se mund që të mosë, امير مندوي كت براك برا بليريه بلسي بلير انداي راس ان امضى وان فسخ فهذا يسمى خيار المجلس وهو ثابت في هذا الحديث البيعان بالخيار ما لم يتفرقا وهذا من رحمه الله بالمسلمين كيوتشو هات خيار المجلس نكدراس نسدو ق تاكالوي كت كونتراط برا Ajo shqitë blerje, e bën, mirë për nëse do që ta anuloj atë, i le johet ati khijarul meqlis, dhe argument për këtë është hadithi që përmendën pra që është më të tëfakun ali, el bëjjani bil khijari ma lëmjet e fërla ka, të dytë pra shqitësit dhe blersi, kanë opcion në khijarit për dërisa nuk janë darë, dhe shikë salih e lëfuzën thotë, kjo është për më shirës salahu të baraka vë ta'ala për mus Thot ibn Kudama rahimahullahu ma lam yatafarraqa bi abdanihima. Pra nuk janë me trupat e tyre. Kto e thot ibn Kudama rahimahullahu dhe ky është edhe mendimi i shumicës së dietarve. Pra duhet që të ndodh ajo ndarje mes tyre me trupat e tyre. Se ka prej atyre që kanë thënë që janë hanefit nëse nuk gaboj, se të fërru prandarja me styre, shqipësit dhe blersit, ndodh edhe me fjalë. Pra nëse ndrohet biseda, ta shë, e shqit, ta shes e blej, ndrohet biseda për të tjetër, thonë, ka ndodhur ndarja dhe nuk ka më hijarul me zhlisë. Mirë për po shumica e djetarve thonë, për deri sa janë të dytë në një vend, të bashkuar, i takon ati hijarul me zhlisë pra, këthimi i produktit që e ka blerë. Andaj, mbi këtë, mendim që tham pra, se duhet të ndahën me dy trupa, hy, nëse njerëzit kanë kryer një akt të shidlerjes në anije apo në avion, themi se përfundimi dhe ndarja me styre ndodh, atëherë kur të zbresin, pre avioni. Dhe atëherë kur ar anija të arri në brek, për se janë bashkë në atë anije dhe në atë avion, se se nuk janë ndarë. Njëjtë kanë thënë djetarët nëse ndodhë një shqit blerje, si kur se ndodhë në kohët e sodit, mes telefonit. Ta nuk ka bashkim të trupave tyre, e gjithë kontrata ndodhë në mënyrë të të folurit atëherë themi në momentin që përfundon biseda, ka përfunduar edhe opcioni i, hijaru në mezhlis, i këthimit pra të ati produkti. Po, pas ta i thot i më në kudama, rahimahullah, illa në njështëri yashter, pal hijara leha, apo lehuma, au li ahadihima, muddëten ma'lume. Për vetëse, nëse, i bën kusht të hijarit, pra njëri tjetrit, me një kohë të përcaktuar. Dhe kjo quhet të këfukahat, hijaru shart, pra hijari me kusht të përcaktuar. Dhe kjo ndodhë sot në kohën ton, pra kur blejmë ne diçka në përduqane në përfatura, shkryin kondicionet, dhe kushtet e kthimit të produkteve që janë bler dhe se cili produkt pra mund të ketë një kohë të caktuar. Thot, Sheikh Salih El Fauzan, në nëmru thani min anua il khijar, wa hua khijaru shërt, wa hua lil ba'i, wa lë Pra, lojë i dy të është khijaru shërt, a i khijar që bëhet me kusht, dhe i takon vendosja kushtit edhe shitsit, edhe blersit, pra si pas dakortësis së tyre, Shembullin e jep shehu dhe thot, en jakul shërajt, au jakul bi'tu, vëli jel khijar, thëllatët e i jam, pra të thot e bleva, apo tashita, dhe kam, uh, kam khijar në kohën e 3 ditve, pra e vendos si kusht, se koha e këthimit këti produkti, mundot në tre dit, apo në 10 dit, apo në një kohë, të përcaktuar, andaj kanë thënë djetarët, të këhjaru shërt, pra të këhjari me kusht, kusht është, qka është kusht? Përsaktimi i kohës. Do me thonë, duhet mund tjetë edhe përsaktim i gjatë dhe s'ka dalim, apo i shkurëtër, po me rënsi që të përsaktohet një kohë e përsaktuar. Fela e budde, në të kunë në lmudde të ma'lume, thot që i salih e është pa tjetër duhet që koha të jetë njohur, pra koha dhe rikur vlen kë kusht, idha dha wafa akhar dhe nëse tjetër i bje dakor. Edhe kjo është në kusht. Dhe për argument për këtë është hadithi i të dërguarit të Allahu sallallahu aleyhi wa sallam, ku thotë, el Al muslimuna ala shurutihim illa shartan ahalla haraman au harrama, Halala, pra muslimanët, muslimanet u qëndrojnë kushteve të tyre që i vendosin ata, përvec se nëse është një kusht që e bën haramin halal, apo halalin haram, Atëherë kjo është kusht i pavlefshëm dhe nuk i jepet vler ati. Mirë po nëse nuk e bën halalin haram, apo haramin halal, dhe ka ndranë dy musliman në dakord si për të aplotsuar këtë kusht, atëherë, duhet që të plotësohet. Fa idha madat al mudda al muhaddada lazim al bay. Andaj thot Sheikh Salih al Fuzan, momentin që kalon koha e kufizuar, pra nëse është tre ditë, ka ka Aleikum Ka kaluar koha e tre ditëve, përfundon edhe koha e khiyaru shart. Atë nuk lejohet të shkosh tek blerësi dhe tithush, du që të thush, duhet të ta kthej produktin dhe i kam rafishman apo arsye të tjera. Dërsa përderi sa jene kohën e atyre të redidve apo në kohën e paracaktuar, të lejohet pra që ta këthesh produktin. Fejekunani ala shartihima wa in taletil muddetu illa en jakta'a. Thotim nuk u damer, rahimahullah. Pra obligohen që ti qëndrojnë kushtit që e kam vendosur. Edhe nëse është koha e gjatë. Pra nëse kam vendosur një kushtë, se xhiari lejohet që të bëhet brenda 3 viteve. është kohë e gjatë, pra atëherë detyrohet që ta plotësoj dhe ta çojmë vend këtë kusht. Përveç se thotë Ibn Qudam rahimahullah illa an yaqta'a. Ne se bien dakord shitsi dhe blersi që ta përfundojnë këtë kohë më herët. Pra është një vit pas 6 muajve thot un jam i lumtur me kët produkt që e kam bler dhe vendos që ta vlej, do me thonë, rahatohu nuk ka e kthejnë, në këtë rast, me da kërësi tyre, tërhiqet edhe ky kusht. Loj i tre i khijarit është, a i ku thot ibnë kudama, rahimahullah, wa in wajgjeda ahaduhuma dhima shtara ajben, lem jekun falahu raddu. Nëse, njëri prej tyre, shitësit apo blersit. Pra gjen në atë që ka blerë mangësi, për të cilën nuk ka pasur dituri më herët, atë herë këti i lejohet që ta kthej këtë produkt. Pra nëse personi gjen një mangësi të produkti që e ka blerë dhe shqitë nuk ja ka cekur këtë mangësi, e zbulon pra pasi që e ka blerë Edhe nëse ka ndodhur ndarja mes styre pra, që thamë se xijarul meqlis, edhe nëse xijarul shqot pra ka qenë një kohet saktuar, mirë po e vren dhe dalon pasaj, atër i lejohet ati xijarul ghadn, që uhet në arabisht dhe xijari i mangësis, i tëmetave të produktit. I lejohet që të akthej si shkak e tëmetave që posedon, كردوت شيك والنوع الثالث من أنواع الخيار وهو خيار العيب خويت خيار عيب لمكسيس إذا وجد المشتري في السلعة عيبا ولم يبينه البائع له ولم يعلمه المشتري عند البيع فإنه يثبت له خيار العيب إن شاء أمضى ورضي بالعيب Po insha erad. Pra ky është lloji i tretë, nëse një mushteri blen një produkt në të cilin gjen një mangësi dhe për këtë mangësi nuk i ka folur shitsi, nuk ja ka cekur, pra e ka fshehur mangësin. Dhe ky nuk e ka parë pra në momentin e blerjes dhe në momentin që zbulon pra është pas blerjes dhe nuk është i kënaqur me të, atëherë nëse nuk është i kënaqur i lejohet kthimi i këtij produkti, ndërsa nëse është i kënaqur dhe me atë mangësi mund që ta mbaj atë. Amma idha kana al-mushtari ya'lamu ja anna fiha 'ayban wa akhdama 'ala al-shira'i fa laysa lahu khiyar, ndërsa nëse mushtaria blersi e shek të mangësi dhe e din që ekziston kjo mangësi në këtë produkt, para blerjes pas blerjes pra nuk i lejo nuk i lejohet khiarul aib khiarul ghaban kthimi për shkak të mangësisë për shkak se e ka ditur dhe ka qenë i kënaqur me të mirë po nëse ia shet sikur se është e shëndosh dhe pa meta dhe më pas vrehet se ka mangësi ather pra i lejohet dhe i jepet për zgjedhja blerësit midis mbajtjes së produktit apo këthimit të ti. Dhe këtu ka edhe diçka të këhjaru la aib, ajo që quhet arsh. Thotim nuk u dame rahim e u ahdu arsh i la aib. Lejohet që të marë për këtë mangësi, arsh, pra kompenzim. Nëse blersi e ka ble një telefon, dhe në momentin që e ka parë është nukur krejt në formë të mirë, pas blerjes, e shes dhe kamera nuk funksionon. Kjo është mangësi të këtë telefoni. Pra i lejohet ati, përderisa nuk e ka ditur dhe nuk e ka informuar blersi, i lejohet ati që ta kthej telefonin për shkak të saj mangësie, apo i lejohet edhe që ta mbaj. Shumica djetarve kanë thënë, i lejohet ati që të marrë dhe kompenzim për mangësin që e posedon produkti, pra në këtë rast telefoni, nëse thot pra unë nuk bëj foto, jam se lefi, kamera nuk duhet, i lejohet ati që të shkoj të uh, shqitësi dhe t'i thot, ka mangësi për cilën nuk ma ke përmendur, nuk e ke cekur dhe dua kompenzim për mangësin që posedon ky në këtë ras pra shihet produkti, shihet mangësia dhe shohi krahasimin pra se sa mund të kushtoj që t'ja bëj shqit si kompenzimin për këtë. Nëse nuk bjen d'akord akord shqit si atëher pra i lejohet ati që t'a kthej këtë. Më pas të t'ibnu kudama, rahimahullah, fe ma kësebahul me bi'u e fihi min në qabla ilmihi bil aibi fe hua lahu. له... Në këtë rrasë është një tem tjetër, Nëse një person pra blen diçka, sikur se themi e blen një shtëpi. Një person e blen një shtëpi. Dhe nuk e di që ka mangësi, nuk e shpërmendur mangësia, asë që e ka zbuluar, momentin që e blen, e jep me qera. Pas i ata banorët që rajit aty një avë, thonë shpia ka, mangësi. Nuk funksionon kjo, nuk funksionon uji, nuk ka uji për shembull. Në këtë rast, pra, vlerë si ti lejohet që ta kthej për shkak se ka mangësi. Apo. mirë po dietarët kanë thënë, ç'bëhet me qiran që e kanë pagu persona që kanë banuar në shtëpi për një javë. Kujt i takon kjo? Ai takon shitësit apo i takon blerësit? صوت صوت ابن قدامه رحمه الله لان الخراج بالضمان تركيش حديث بنسلين كان خلاف برا مير بو ديتار الخراج بالضمان كبتي ميت صوت شيخ صالح الفوزان لو تلف هذا المبيع في مده الخيار Fëllë dhi jadhmenuhun huël mushtërim. I dhenë kane a lehi të dhamen, Fëllë hullë kharaj. Nëse kjo shtëpi pra, është prishur pas ndodhjes së blerjes, kush garanton për këtë dëmë që ka ndodhur, shqitësi apo blersi? Ka ndodhur kontrata e shqitjes, është shqitësi është blersi, është shqitu shtëpia dhe ka ndodhur një dëm në këtë shtëpi tash pas blerjes kush garanton për dëmin e bër i blerësi për shkak se ka ndodhur kontrata Ndaj thot Sheikh Salih El Fouzan el kharaj bi dhaman nëse blerësi nëse do të kishte ndodhur një dëm në këtë shtëpi pas shitjes dhe pas blerjes pra do të garantonte atëherë edhe në këtë rast e përfiton atë që ka marë prej qiras së qiragjiut brenda asa jave. A sharu, do me thonë i takon blersit, qiraja apo përfitimi nga qiraja asa i shpje, i takon blersit dhe me gjitha të i lejohet ati pra që ta atë për shkak të mangësis të cilën nuk ja ka përmendur dhe nuk e ka ditur për para kryerjes së kontratës së shitjes. Thot Sheikh Salih al-Fauzan, men yalzamuhu dhaman ya'khudhu al-kharaj wa huwa an-nama. A ti cilit i takon garancia, garantimi për kët shtëpi, a ti pra i takon edhe përfitimi që ka vjen prej asaj. momentin që blerësi garanton për të nëse ndodh një ndonjë dë dëm, atëherë ai e përfiton edhe qiran e asaj jave si që dhe edham, shembulin vë hadhi hi ka i detun shërhajje, pra ky është regull shëriatik, el kharaju bid dhamen. Pro dhe më pasë përsejt rritë Shekh Salih El Fozan dhe thot, idha dhe tel të lufet sila, fa inna dhamanaha ale lë mushteri, pra nëse prishet këj produkt pas blerjes, دومين ساي برا إتا كونت تابا قوي بلرسي لكن إذا تبين أن السلعة فيها عيب ميربونس شارهت الشاروه تسكي برودوك كاباس مانسي فيكون ضمان العيب على الباعي نكدرس غرانسية برمانكسين شكا تشان مهارت إتا كون شيت سيت إذا لم يخبر المشتري به فانس نوكا كاين بلرسي بلرسي بركتا ما باس ابن قدامه رحمه الله kalon në lojn tjetër të khijarit dhe filon këtë me hadithin ku thot wa qala an nabi sallallahu alaihi wasallam wala tusarru al dhe mos ju bani pra uh, surra apo musarra deveve dhe dhenve deleve apo dhe lobve gjitha këto hyn këtu qka është El Musarra Pra është ajo lop, dele, deve E cila për para shqitjes nuk mjele 2-3 ditë Që tim lidhet qumë shti tamli Dhe në momentin që e she njeriu që ka interes për tabler Pra i duke që masha Allah po duket që ka shumë tomël, mirë po në realitet nuk është adet i kësaj lope që nxjerr çaj litra tomël, domethënë të çumësh. Kjo është ajo që e kanë titulluar fukahat, khjaru të dhlis, khjaru i pra në cilin ka të dhlis, ka kitmen, do me thonë, ka fshehtësi të mangësis, së brendshme, jo të dukshme, kjo është diçka e brendshme, pra ka loj mashtrimi, ka të dhlis. Thot që në kësali halfauzan, Fa fe i dha ba adabët në muhallefa, muhal muhal fe hadhi të hitu sëmma, el muhallefa, e u il musarrah, fe jadhun nul mushteri, anna hadhihi adetuha, wa anna halibuha këthir, fe jarghabu fiha, nëse shqitë si eshet një kafsh, e cila është muhafële, pra nuk është mielur, dhe kjo që ëtë thotë muhafële, në këtë rast, blerë si mendonë, se kjo është prej adetit të asaj kafshe, pra që ka shumë-qumë është, dhe do që ta bleja të dhe të përfitojë prej qumë-qitësaj, thum أن البائعة لما أراد بيعها ترك الحليب فيها مباس باهة تشارت برا سشيطسي مومنتين شكا داشر بر تشيطرات كافش نوكا كام يلور برا ذي كالان شمشي تنبليذت نجينت أساي إذا تبين هذا فللمشتري الخيار بين إمساكها ما أرش العيب أو ردها وأخذ الثمن Nëse kjo bëhet e qartë, se shqitë si ka vepruar kështu, atë herë blerë si ti takon, elkhijar, pra i takon, je për të opcioni mes mbajtjes, apo këthimit të kësaj kafshe. Ma ërshil ajd, me kompenzim të mangësis, dhe këtë e cekë i mishalan për vazhdim, se kjo është për këtë ras, ka hadith për ras, këtë ras për këtë hadith, e u rëddiha wa akhe dhe themen, apo e këthem pra dhe e mërë e paguarë. Argument pra për këtë është hadithi që thamë, wala tusarru el ibil wal well, ghanam. Pra është diçka që nuk lejohet. Dhe shembulli mund të jetë edhe për diçka tjetër, s'do të thonë se xhiaru tedlis është vetëm për këtë shembull. Kjo është diçka pra për Pëtë... cilën ka ardhur hadith dhe që, ka që e ka dhënë Sheikh Salih al-Fuzan për shembull për kuptimin e kësaj meseleje. Nëse i ndodh dikujt kjo, e ka bler një kafshë të tillë, i takon kthimi i asaj, hiaru tadlis. Mirë po duhet edhe ta kompenzoj tomlin dhe çumshin që e kam jelur. Pra gjat kohës ku i është bër e çart se nuk është zakon i kësaj kafshe për të zjerur gjdo her ka të shumë qumësht. Ne thamë se përfitimi nga blerja për para khijarit i takon blersit. Kjo është përjaçtim prapë për cilën ka ardhur hadith. Kur bëhet fjalë për kafshët, si kur se devet, lopot, dele, vitë, të cilat mjelen dhe ndodh kyllojit i të lisit, në këtë ras, pra nëse milet kafshët gjatë posedimit saj pas blerjes, duhet i kompenzohet ai qumë është shitesit.

dhe është i knaqur me të, me gjithse realiteti nuk është i njët ashtu gjitha herpra që ka atë shumë-shumë është, është i knaqur, e mban, mirë për nëse nuk është i knaqur dhe do që ta kthej, e kthen këtë kafsh dhe kthen njësla me hurma. Pasi që kështu ka ardhur në hadith, nëse është mjellur lopa pas dlerje sajpra dhe zbuluar buluar që shqitësi ka bërë të të atëherë e këthen, atët e një yes, sa me hurma. Ma da me halebeha, pra për disa e kam jelur, fe innehu ja ruddu bedel e leben, wa kad kad darahun nebiju sallallahu alaihi wa sallam, bisa in min temor, pra për disa e kam jelur atëherë në vend të shumë shtit që në kam jelur, i këthehet ati ajo që në në ka përcaktuar Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam, me një sa me hurma. Për halibu l'ilba'ja, bë këtë halepa hëllë mushteri të jërru të duthëme në halib, ta qëmë shi ta konë shitsit dhe kam jellur vlerësi, ndaj dhe e këthen tek shitsi vlerën, ati qëmë shi që e kam jellur. Për emma ina ali me të sritë ha, kable halbi ha, rëdë ha, vëla shi e ma që kjo gjo kanë dodhër, kjo të lisë kanë dodhër nga shitsi për paras e tam jellopën, pra i lejohet ati që ta kthej pa kompenzim, pra pa njësa të hurmave. Dhe djetarët kanë thënë, ka dhënë shembulin e, sa u të mërë, Muhammedi a.s. pra prej hurmave, për shkak se ajnë atë kua ka qenë kutul belet, ushimin njërzve të ati vendi, nëse është vend tjetër, mund tjetë diçka tjetër. Wa kedhali kullu mudellesin lem jo alem të dlisuhu lehu rëddu, Pra kjo ndodh tek çdo modelis. Nëse ka të dlis pra mashtrim dhe kitman el aib el batin fshehjet mangësive brendshme tek diçka i lejohet pra që ti bëj atë xhiaru të dlis pra ta kthej atë produkt. Dërsa nëse blersi pra ka dituri për atë produkt që e blen dhe ka dituri se nuk është zakon i kësaj kafshë pra për nëzjerur ka të shumë shumë më zhdoherë, dhe e di se që ka ndodhur dhe shiknashur me këtë, atëher ti pra për diri ka pasur dituri, di, nuk i takon këthimi i asaj. Thot nukudama, më kudama, rahimahullah, vë këdhali ke le u wasafel me bia bi sifetin jezidu bi hafi, themenihi felem një gjithë hafi, njejt të khjerut të dlisë, ndodhë nëse shitësi e ka e ka në thanë nëse shitësi e ka përshkruar një produkt në një mënyrë vetëm për tja rritur qmimi pas blerjes, jesë figuron e kunderta i lejohet ati khijarut të dlis shembull për këtë më ndodh shpesh tek makinat. Gjithë ndodh që të shofish anjë që ka interes të blej makinë, e shet titulli i shkruaj ky model ky vit Highline, do të thon, më e mira. Realitet kur e blen bëhet e qartë se është komfort, do të thon, nuk është Highline, ja ka vendos në titull vetëm për të arrit çmimin. Në këtë rast pra i takon atij hiarut të dlis, i takon që ta kthej për çka se shitsi ka bërë te Liz dhe ka mashtruar. Apo te kafshë që çemblin tjetër e ka dhënë nuk e dëme, au an ad-dabata himil Pra apo që kafsha është e shpejt, e njëri që do të blej kal, apo gomar, pra janë gjëra me rëndësi, që dalojnë në qmimin dhe në vlerën e kësaj kafshe nëse është e shpejt, apo e nga dalt. Apo Uh, au anna tajra musawitun wa nahwa dhalik apo nëse shit si pra e ka përshkruar zogun si në shet se është zog që këndon në realitet pra pas blerjes, bëhet e qartë se zogun nuk këndon dhe aje ka bler për kët veti dhe për kët përshkrim që ja ka bërë në këtë rasile i vëtë ati këthimi i asaj shembul tjetër interesant që jep jepë shikësali hënfozan është au ishtera di kën li eqlil edhen wa qala innahu yu'adhdhinu wa munzabit wa huwa laysa kadhalik apo ka pra një gjel një knus apo si thonë ndryshe po do të thonë e kabler për shkak të ezanit se zakonisht ka prej gjelave pra që Allahu alema mësohen këtë mënyrë apo janë të tillë si fitra prej Allahut te bareke ve taala kur është koha e namazit këndojnë tek sabahu gjithë besoj ata që janë të katunit dhe të fshateve e kanë vërtetuar këtë, mi po ka pri gjelave që kënojnë edhe në zewel, në kohën e drekës, në kohën e asrit, në kohën e akshomit, dhe tjacis. Nëse dikush pra ka shqit një gjelë tilë duke thënë se është, mu edhin, mashallah, dhe me thënë, bën e zënë, mi po vrejë që realiteti nuk është i tilë, në këdras i lejohet ati këthimi i këti gjeli. Thot ibn Kudama rahimahullah, "Wa law akhbarahu bi thaman al-mabi' fa zad Po ashtu, i takon xhiaru at-tadlis, nëse shitsi ja përmend vlerësit çmimin që ka bler, thot e kam bler kët 100 rial. Dhe po tashes 100 rial, më pas bëhet e qartë se ka bler 80 rial, dhe jo 100 rial. Në këtë rast, vlerësi pra e ka hak që nëse do të ia kthej këtë produkt për shkak të mashtrimit që e ka bër, dhe Sheikh Fozani uh, thot, nuk arsyetohet shitsi në këtë rast. Lau qala al-ba'i wa ana ma ta'ammadtu al-kadhib, fala yu'dharu shitsi un nuk kam pasur për qëllim nuk arsyetohet pra li anë lë mushteri bëna ala kalamihi fe jekunu lë mushteri nuk arsyetohet për shkak se blerësi ka vepruar pra duke ndërtuar mbi fjalët që ka thënë ai, andaj dhe i takon atij kthimi. Dhe së fundmi thot Ibn Kudame rahimahullah, "Ma in ihtalafa al-bay'an fi qadri al-thaman tahalafa wa li kulli wahidin min huma al-fasr." Është një rast tjetër, pra ku i lejohet secilit prej tyre shitësit dhe blerësit kthimi dhe anulimi i kësaj kontratet shit yes, është nëse bjen në khilaf, bjen në kundërshtim rrëth shmimit. Pra, bjen në kundërshtim rrëth shmimit dhe të dytë betohen për shmimin që pretendojnë ata, atër në këtë ras pra prishet kontrata. Shembuli është, thot që kësali helfauzen, jakullu lbaja, bjetu hubi mija, Vë jakullu lë mushteri i shtërajtu hu minhu biti sajnë. Thot shqitësi ja kam shqitur, para gjukatë, thot shqitësi ja kam shqitur për një qënë real. blerë si jo, e kam blerë për në rial, real. Në këtë rasë si veprohet, fe inë në humajet e halë Në këtë rasë betohet se cili prej tyre, pra dhe pas betimit të se cilit prej tyre, prishet kontrata se cili e merë, atë të vetën pra vlerën apo produktin që është shqitur fa idha tahalafa batul al bay' wa infasakha al 'aqd baynahuma wa rudd al thaman ila sahibihi wa al sil'atu ila sahibiha momentin qe betohen te dyt prishet kontrata e shit blerjes kthehet vlera dhe parat kthehen tek pronari i tyre dhe pashu produkti tek pronari i ti. me kaç përfundon, edhe kapitulli që flet mbi khiarin وإن شاء الله نصيبنا عرشاً بثلاثين ريث بيع السلام يفتوها من برصة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك اللهم واتوب إليك تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً